Dhe ca prani? Si eshe? Eshe nga pozicioni avokatit, eshe nga pozicioni dikujt që do që drejtësia shkojë deri në fund, sidomos për element kriminal. Atëherë, nëse do ta shikojmë ekstradimin, sepse njerëzit mendojnë që okay, do bëjnë, do e kërkojmë ne dhe ata do pranojnë ekstradimin. Absolutisht, është ajo që tha dhe avokati, apo zoti ish prokuror. Ekstradimet fillimisht janë politike, janë vullnet politik. Po spati vullnet politik, nuk arrjet ekstradimi. Pra nuk arrjet vullneti juridik, mund të themi. Këta, ne tani jemi vetëm te kërkesa jonë që kemi dëshirë ne, si Ministri e Drejtësisë, që ta të kërbëjmë ekstradimi. Jene djeni ka pasur më parë... Problemi, ta përfundoj për Emiratet, për rastin konkret. Me këto shtete, si që është Emiratet Arabe, të Bashkuara Arabe, Italia po kërkon ka vite, po kërkon të bëjë një marrëveshje dhe nuk po arrin dot. Ku flasim Italia, do të thonë streha perfekte, jo vetëm për shqiptarët. Itali përveç se ka mafioz, pra të organizatave kriminale mafioze, qoftë Koza Nostra, Ndrangheta të gjitha, po që janë dhe dy senator, janë dhe dy senator ose dy deputet italian që janë dënuar në drejtësi italiane dhe kanë shkuar atje po i fshihen drejtësisë. Pra, ku nuk arrin dot Italia një marrëveshje, imagjinoni tani sa e vështirë është për një vend si Shqipëria, periferik për ata që s'i intereson fare. Ne llogarit tani që ne vetëm në 2023 kemi arritur marrëveshjen e ekstradimit me Kosovën. Pra në 2023, tamam. Tani nuk kemi arritur vjetër, tani po, po, në 2023 pak muaj më parë kemi arritur, është ratifikuar marrëveshja e ekstradimit me Kosovën. E imagjinoni tani çfarë? Janë të vështira marrëveshjet në vetvete. Janë të vështira procedurale, nëse unë do kërkoj të ekstradoj, gjykata vendos ekstradimin e dikujt jashtë, në fund fundit vendos Ministri i Drejtësisë. Në fund fare, vendos Ministri i Drejtësisë pasi i zonë vendimi gjykatës, do vendos për një muaj brenda një muaji Ministri i Drejtësisë që të ekstradohet apo jo. Pra, ekstradimi nuk është thjesht që merre një person, vendosë edhe çojë ande. Jo, sepse varet nga shteti ku e çon. Nëse ne kemi gabuar në disa ekstradime në Shqipëri.